Ti thash O, se kush ai o, treti, Eljan. e pash Olsin, pa boli dhe kush ai. Desha me ditë se kush ai treti, vo, të. Nuk po rrimë me i 4. Po, të s'me kanë tre vetë se plas me të tonë. Ora, Barbie, ke talë për kokë të plagës. Po qa mo ti, e? Ish mi, qa bëndi si e? Qetësia, po bole. Si ke kaluar? Qa bëhet, qa thuhet? Ore, për nërës, Po në eti të ke pas shnedin. Shumë e Si ke bora. pas shnetin, o zotri? A, mirë prej zotit. Ua, ka panqes. Ke për bërë- Po, me... Zoti ma. Më thanë që ke për të bërë burg, apo jo? Ullë trujt zoti, Allah. Di për zotin e ma, sinqerisht nuk di gjë, po ndaj me... Që është të thojnë ata të Shqipërisë, s'u di. Jo i vetëm jeta shqip, sa ata ishin të lavere krejt, po. Të, edhe top, edhe top channel e kishte. Po Top Channel ka hedhur Top Channel apo ka hedhur policia? Jo, nuk e di kush. Pranoj live-in vëlla të shikoj se s'më di kjo këtë, nuk gjej dot. Atë follow. I ka putën të lavere ka disa. Ujtë. O E Gjuli. marrin tani klevisën, tani. Tani do e marrin klevisën, po e unë klevisën do i marrin. Po mua më bu për burg, kur jam lej me ty babale, më jam keq keq. Ja vëlla? Mua në kuën e për burg, kur jam lej me ty s'banër. S'ka se- Ta marri karin burgu, se s'në gjë burgu. Burgu ja, si si rri, si si rrit në burgu vëlla. Si vesh kështu. Hapi rri, lari mbeturin aty sipër, hidhi mëngjes, ja, kam më kam, si boss. A shef. A pëlqen vëlla? Ti fytyrë pa më pas më mend hiç. Po bale ta kap unë në TikTok-un i besë, po duhet zhdukem me 4 ditë. Jo, prit një prit. Si pjesë O GT. Kemi kohë deri të dielën. Më Deri do të kapet. Ose dhe shtunë në darkë të dielën nuk se mbyllet, a, kur mbyllet, kur mbyllet galeria. Ha, ki mend e klema. Jena më duket kam qenë këtë nuk e di si quhet ajo. Në Di Giulio. Harrova të Edhe nga diskotekën. dy tjera vera, edhe nga babalet ja marrin. Na mbytën. Albania. Po dy tre lojë që na rrafin. Në Firak, të të Unë burrë vetë ka herë tre. Herë tre. Kush? Çka ka bërë aksident? Çka ka bërë aksident Kozaku? Çka thon këto? Ja, më s'ka bë aksident Kozak, ka bën unë se Kozaku dhe. Nëse Kozaku të po gjena me fëmijë. Po mirë, mos e ka pas shtatzana erdhi. Po, po. Po shqyqyresh mirë ka shpëtuar. E dëgjove King Goldin, çka ka King Gold? Po ka shpëtu, po, ka shpëtu fëmijë. Po, po. Po, është shqyqyresh. Po se s'rri ai. Po jo, s'ka shpëtuar Kozaku. E, O babale, kam fillu të i po videot e njanit që aty shoh si rrit të fol për lufta, për sene. Më bën bëni me vra vetën, shok. Çdo ditë më dalin video ti bota po fundi po afrohet, kena me dek, ka kam moral, Rusia në luftë me Kinën, Kina me Amerikën. Arri se kam pas njerin këtu më vëlla. Të ka përmend në një këngë Free Babale. Kush më ka përmend në një këngë, vëlla? King Goldi. Po ma shpërnda pak vëlla. Ai King Goldi rri gjithmonë këtu live ime shumë shumë e mirë eret. Më ka bërë edhe një këngë tjetër një P P M D, nuk e di se. Fut shife shikohet, futesh në YouTube. Më shumë po gjuh për kujt babalës edhe të peqincit. Se Rob të shtëpisë, rob të shtëpisë ai gjun kujt time se i thash unë, si ç'a bëni? Më tha mu tha, po si ç'a këtu tha ju s'keni famë. Ashtu i thash unë, ik dina live ti shohim ku të ketë më shumë famë. Iku ai ngeli me 400 veta, unë isha me 2000 veta. Herë lëvizi thash. Pur visi. Po leje se ti kisha hap buzukun në babale, kisha hap buzukun ti po leje më. E, jo, pa buzuk, me rob shtëpi pa buzuk. Mbrapa, Kisha hap buzukun. Mbrapa, dola vetë, mi thash gjithë e ke komentoni Klevizit, hajde për kom babalja. Klevizit ishte me 400 veta, vetëm kur i vatën tana unë 1100 veta e çun live-in. Pur, dhur, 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 visi. Gjuj. Se, Oron edhe me Klevisin, Klevisi ai një e buar. Shife çiko Klevis tash. Ika, ika. 600 veta, o Vëllai, Klevis. hajde këtu Po Kleviso, hajde Kleviso, na Ishte me i 100 veta, hajde, la. Jo, jo, Jo. musik, musik. O, du të përgjigjesh këtu. Edhe me Po le mos i Klevisin. kena fol më për probleme ose vetë si Ai nuk këtë. e E, di mbaruar. pastaj. Ka herë shumë, po kam lanë prej çunave, kam lanë Është mbaruar i mua vetë, po mos e diskutoni më. A, Okej, po ha se s'po gjumë tapë burr, se për Klevisin do të I garon, Po për qafën. po kalu limitin fort fuqishëm, po nejse. I garon, për qafën. Ik mos e Hajde, për ciao, Ja, ciao. ju i zoti. Ah, ciao. ashtu. E di më brother që çfarë do kesh. Hajde, Një metër në qoftë. E, Xhaxhi Diamanti. Përshëndetje Xhaxhi Diamanti, pas kaq mjekrën? Jo, qa. nuk bëj më dënim. Po hajde lozim për shef me këta, çfarë tani? Hajde, Me çfarë kemi Diamant? me qa të doni juve? Me 30 pompa. Robt, do marr ky diamanti, do marr diamanti të stërvitur për bërë me dënime që ti vete diamantit të audienca 5000 veta, 10000 veta i vete robt. Po me stërvitje pore, po jo do le duanin. Jo stërvitje, jo jore. Do bëjmë lojë me dënime ditë për ditë, edhe audiencën 5000, 10000, 20000, vu. Tu vete, po. E po s'mban ti diamant, ti nuk mban ti fillon e shampës e varikarin. Jo, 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 jo. Nga vetja ti. Dhe na veta shpejti po. E, shikon seri. Diamanti dhe rështë. Hola. Hola chiquita. Po, bo, bo, qa pyse. O, zot. Hajde, dyshe, dyshe. E, po sa të këshije na bo dhe ne, nga hasmi në hasë, më shumë këshije. Jena bot pa ftyrë fare, le. Pse vëlla, çka kush është hasëm? Jena bot pa ftyrë fare dhe le. Ore ç'a fut koti, ore, se po këta s'janë gjithë me njëjtin që po kemi ne, o vëlla. Hapi derë, futu në hasë, Unë me i hasë. diamantin e njoh, Hap o vëlla, derë, unë diamantin, unë diamantin e njoh në afër, o vëlla, unë e kam taku diamantin. Aga unë njoh, aga unë njoh diamantin. Kam shumë respekt. Diamanti, me ke e shansën diamanti, me që e di ke ti se di kam unë. Jo, jo, i ke mbyll asmëri. Po qasme, O Berti, ç'a po bën re brother? I ke dhënë ujë balen zore. Vlla, dhe E të kena, e vrasin, kena me 20 pompa. dhe të vrasin një i rumor. Kështu që Çuna herë dy çuna, like çuna, like. 20 pompa, me 20 ka pompa. vlen ai madhën. A do i bosh 20 pompa diamant? Do rrezikosh. Po, zbe. I bej. Do rrezikosh. Çuna për dy, për dy, për dy, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna I goca. e shnoshi që këto kohë të fundit diamant, ke qenë më në formë. Po qa të beshe ha pirri. I kam dhënë, e kam shima micën top e kam bërë. E takova diamantin unë vllai, diamanti Po ka zë. të modhe, por kishte porosit o shok. Unë ku shkoj me 4 veta se mora të qesën. Diamanti kishte marrë tek pull. Donald. Qa të bëjmë vlla, do të ham, jemi 100 kile. Shkova me të ku diamantin unë, si e, e ke parasysh që të presin ato mysafirë në Shqipëri me karamele, edhe në fund zori fruta. Po llokum, a të dha llokum? Edhe ka, qa do ty ka ty vlla? Po llokum, a të dha? A dhënë e cop mallë në fund? Pa si lloj malli për zotin. Shtëpi të mallë atëherë. E po se Ja, po- s'pa na pirë. Pa Tani pa e fare, pa pa le, kam lënë komplet vlla, s'pi. sa po bën 6 vjet? A, që nuk e bërë. Kam lënë komplet. po. E, sa po bën 6 vjet 7? Ash, 7 vjet. E njoh Ti që rrinë lagje me mua, kush është Nina? Shkojnë në Peqin, shkojnë në Peqin të Ka pas vllajin video, të zoti. mangu i drek me vllajin. Gjuni edhe, mos e lini të bëj pompa, hajde. Hajde Çuna, çuna, jezni çuna, për dy, çuna, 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 çuna. Gjimi. Çuna goca, çuna goca, çuna Çuna goca për dy. Ty bëni, qa po bëni? Apo ju dhimen na? Res njëri për dyre nën e motrë. re. Tren në Po motë. ti, ke lëmend gjonti apo Ty s'gjon? bëni, çuna, çuna, Ty zgjon. çuna, ty bëni. Po, o me mua jo vlla. Apo Ore, të- kam kelmendi tjetër këtu, ore, po më lër hat. Dorez, shina, dorez. Çuna dorez për 2 për 5, për 2 për 5, ecim pak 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 për 2 për 5, ecim për 2 për 5, ecim për 2 për 5. Dy pesë na Mos më ikën interneti ropt. Giulio, o gazep. Na rraf, no shok. Një dorez në fund në motra. Ishte as na ikën interneti në fund që rop. O, zot. Minut të fundit. Sekondë të fundit. Live, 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 free. Live, havla. Po më bën TikTok, TikTok, TikTok. TikTok, Çuna gozo, çuna gozo, çuna gozo, çuna gozo, çuna gozo, çuna gozo, çuna vura gozo grad. O diamant, foli lojës, o vlla. TikTok, Ja, TikTok. tani në fund. Ere mos e lini se në për në afrohen, e gjuni o dhe njerëz. E, po foli pra TikTok, TikTok. Bëni like, bëni like, bëni like. E, ma ki patë me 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 vëbalin, o. Menaxheri me bosin. Oj. Po se gjet dot, e doja ta gjeja sot e dërgoja i shokut, se gjet dot. Nuk e di pse sa sa që futem me diamantin, unë vetë live 2000 veta direkt apo. Po qysh e ka ajo, valla? Amatar. Diamanti. Po, Folje, pra, folje e lojë, sa më. Folje. Jepi, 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 e. Jo, jo. Qa bën? Jo, jo, me mënyrë ndryshe. Foli, foli tamam, tamam. Hë. Ore, o pëlqin se këtë avatarit, avatari. Tani në fund të e 30 sekonda, shtypeni të gjitha paka. Really Bassere and Avatar Shtypeni ere. Po çuna dorez, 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 o çuna, dorez, më, dorez, më, dorez, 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 o Alex, dorez, o Alex. Dorez, o kena dorez. O e tërë pjesë. Dorez, futu një herë çuna tani me një tre Dorez, ku që dorez, të marrim të doj. Dorez, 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 dorez. Futën ta marrim këtë lojë, se na duhet. Sta bjari dorez, çuna gozo, çuna gozo, çuna gozo, çuna gozo. Sniper në mod. Era di gazon çuna, më shumë çfarë thotë. Ja, thotë. ja. O vlla, ngesa më thot ky. E, s'quhet se ka, ka nges ky vlla. Nuk e ke loja. Si e kam? Ai çfarë është apo? Hey, I'm Bailey Bassere. Ore avatar, o vlla, avatari e ka. burr. Avatari dele të avatarit kuklët. Ore shkruaj avatar se të them unë sa adresë apo sa. Ore ti.